It also gives a possibility for areas where there have been a lot of informal structures after 1990 to reorganize in a more efficient way without increasing the overall coverage. Edhe kjo duket më së miri, po shikoni ndërtesën ekzistuese, një ndërtesë kjo pjesa e vogël tek Kranti të Majt, dhe ndërtesa e re që zë po të njëjtën sipërfaqe, por duke ndryshuar koeficientin, nuk kemi bërë asgjë tjetër, vetëm kemi rregulluar pamjen e ndërtesës dhe jemi zgjeruar, kemi përfituar. This is especially applicable not so much in Korca, but in other cities where there have been this phenomenon very intense, like in Lushnjë, for example. Kjo nuk është specifikisht e thënë për qytetin tuaj, por ne këtë dukuri e vëmë tepër re në Lushnjë dhe po e aplikojmë atje shumë tepër. And now I will refer to the instruments for detailed planning that the consultant introduced. Tani do të flasim për instrumentat e planifikimit dhe këtu jemi për planet e detajuara që konsulenti duhet përdorë. As I said in the beginning, we cannot solve all the problems just with the regulatory planning at this level. Of course, that we need more detailed level. Plani urbanistik. Sigurisht do të shkohet edhe në plane të tjera të detajuara, më të detajuara. So, what we have done, how we approach this methodology is that we have devised these instruments, we have designed them because they are not existing. Detajuar duke pasur parasysh eksperiencën që Shqipëria ka me planet pjesore të deritanishme, planet pjesore urbanistike të deritanishme. This detailed planning is very generic in formulation and can adapt to changing to the definition of more detailed definitions that will come with national legislation in the future. Kjo po edhe për një arsye tjetër, sepse ky është më fleksibël ky plan i detajuar, kur të kemi dhe legjislacioni sekondar të përfunduar në Shqipëri dhe të koordinuar të në nivelin nacional me nivelin lokal, atëherë këto planet e detajuara marrin një rëndësi dhe një specifik veçantë. But for the moment, the idea is that the municipality will coordinate the future development of the city based on with these instruments that will be directed by the municipality and will be coordinated with the regulatory plan. Por ideja është kjo që bashkia do të koordinojë dhe do të implementojë dhe do të zhvillojë gjitha instrumentat që janë përcaktuar në planin urbanistik dhe do t'i drejtojë këto procese. So we are proposing two instruments. The first we are calling detailed urban plan. Ne propozojmë dy instrumente. Instrumenti i parë që ne i quajmë plani i detajuar urbanistik. It refers to larger areas of the city and primarily to new areas, to the greenfield development. Ky veçanërisht do të aplikohet në zonat e reja të zhvillimit të qytetit dhe relativisht zonat të mëdha. The main output of this plan is to subdivide the plots and reorganize the plots. Detyra dhe qëllimi kryesor i këtyre planeve është që të bëjmë ndërndarjet në parcela dhe parcelizimin e plot të zonave të caktuara. Për zonat e reja. Here you see an example of a detailed plan that combines an existing informal area with a new area, so that in a new area we can provide public facilities that will cover all the citizens. Këtu do të shikoni që neve kemi një kombinim të zonës së re të zhvillimit me zonën një pjesë të zonës informale, ku zona e re faciliton më shumë zonën informale dhe krijon dhe ndihmon zonën informale me infrastrukturën e saj. Since the detailed plan requires resources and time, we are providing the second instrument, which gives the possibility for a more flexible and quick process of urban development. Me që ky plan i detajuar kërkon kohë sigurisht, kërkon edhe kapacitete më të mëdha, neve kemi futur dhe instrumenti numër 2 që e tham, i cili është më fleksibël dhe më i kollajshëm për zbatim. For some specific areas of the plan, vetëm për disa zona specifike të planit, we give the possibility for developers or other groups of owners to come together and to pool their land together and develop a project with the size of a couple of building blocks. Vetëm për flasim këtu nëpërmjet këtij instrumenti planifikimit, vetëm për zonat të përcaktuara, pra zonat të vogla, të cilat kanë pronar ose dëshira investitore, të cilët kanë dëshirë, është moment shumë i rëndësishëm për të theksuar ky, të cilët duan të bashkëpunojnë, të ndërtojnë diçka dhe të ngrejnë një ndërtim të caktuar me dëshirën e tyre.
This is a quicker process because the developer can apply directly to the municipality for this instrument and will have the obligation to construct the infrastructure. Duhet të theksojmë që ky është një proces shumë I shpejt, pra I lejon investitorët dhe pronarët për një herë që të marrin pjesë dhe të fillojnë punën në tokën në parcelat e tyre, por duhet të kemë parasysh që janë përgjegjës për infrastrukturën e kësaj zone. Pra nuk është bashkia, si në rastin e parë që bën infrastrukturën, por këtu janë vetë ata që do të punojnë për infrastrukturën e tyre të vogël. This is an example of the concept of redistribution of plots, which is very essential for detailed planning. Tani do të fusim dhe konceptin e rishpërndarjes së parcelave, që është shumë I rëndësishëm për planin që ne folëm, për instrumentin që neve folëm, për planin e detajuar. On the right side, you see an area that is divided, an agricultural area that is divided between different owners, and on the left side, you see how the owners will have their rights proportionally redistributed in a specific, in a detailed plan that separates the nature zones with urban development zones. Për ta bërë më të thjeshtë këtë, kemi marrë po të shikoni në ato vizimet me ngjyra, kemi marrë një zonë që është një tokë bujqësore dhe e kemi këtë tokë bujqësore kemi vendosur të rishpërndajmë parcelat sipas pronësisë që kanë dhe juve po ta shikoni me kujdes, është bërë rishpërndarja mbas, domethënë këtu në këtë figurë tjetër është bërë rishpërndarja dhe parcelizimi sipas përqindjes që ata kanë në tokën bujqësore të ekzistuese. Të mbaroj pastaj zoti. Të lutem. Respekto sallën. Okay. Now I will pass to the second part of the presentation, which refers to the work that we have done so far to develop the plan of Korca. Ku jemi bazuar neve pra tek vizioni. No, I said that I will pass to the second part of the presentation, that I will explain the process of... in the previous public presentation of this work that we have done in January, we expressed the city vision of the city with the municipality, which is for Korca to become... bashkë me juve, me pjesëmarrjen qytetare në janar të 2010-s, neve patëm parasysh që të ndërtojmë një vizion për Korçën. So Korca has the possibility to become a center for the wider area that is both economic, cultural and educational, to have an influence and to be incorporated with regional development in a way that is modern urban development is harmonized with the past and is consistent with the European traditions for social cohesion as a foundation of economic prosperity and development. Pra, si vizion të Korçës përcaktuar pas kësaj seance që patëm me publikun dhe pas punës sonë, si vizion të Korçës përcaktuar këtë që ju e keni të shkruar. Korça si një qendër ekonomike, kulturore dhe arsimore e vjetër, tashmë e re universitare, ku potencialet e tradita harmonizohen me zhvillimin modern urban, e ku vlerat evropiane dhe kohezioni social mundsojnë arritjen e suksesit dhe prosperitetit të këtij qyteti. This is what është vizioni që juve keni definuar me bashkinë tuaj për qytetin, për të ardhmen e qytetit tuaj. So our work has been to try to transfer this vision into an urban plan. Puna që ne kemi bërë ka qenë transferimi, transpozimi I këtij vizioni në plan urbanistik. Për të kënaqur gjitha këto idet e vizionit që ju keni për të ardhmen e qytetit tuaj. In the first stages of the work, we try to identify the existing trends in the city and the existing situation. Hapi parë që neve morëm është që neve investiguam qytetin dhe pamë çfarë kishte zona urbane ekzistuese dhe çfarë identifikuam çdo gjë në qytet dhe më pas pamë tendencat e zhvillimit të qytetit ose fenomenet e ndryshme që hastë te qyteti në këtë moment që ne filluam studimin. The main conclusion from this process is that Korca is a relatively compact city that has retained its structure within the border of the existing ring road with a few development outside, of informal development outside this border, and there is recently yes. Çfarë neve vumre që natyra e qytetit tuaj
është një natyrë, pra karakterizohet, quhet, definohet si qytet kompakt dhe karakterizohet ose kufizohet në përgjithësi nga deri në vijën autostradës që ju keni. So after 1990, the city has the tendency to